بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له وما يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد تنظروا جماعة لي Jemi në vazhdim e hadithit pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam mbi shtyllat e islamit. Para se të vazhdojmë që t'i përmendim dobit dhe vlerat e namazit, ne të gjithë jemi dëshmitar të asaj e cila ndodhi në Tetov prej djegës së spitalit të imituar, ku Allahu xhelle xhelaluhu nëpërmjet këtyre rasteve i vërteton pejgamberit, profecit e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi jon alaihi salatu wassalam në një grumbull prej haditheve ka përmendur për një varg edhe grumbull gjërash prej të këqija të cilat do të ndodhin. Ai nuk ka fol për raste konkrete, por ka fol për fenomene të cilat dita ditës vetëm se vërtetojnë fjalën e tij sallallahu alaihi wasallam. Për fenomeneve të cilat dëshirojnë nga kjo me nxjerr, fillimisht e lutemi Allahun xhelalu ala të vdekurit për muslimanët Allahu t'i ketë mëshiruar e të sëmurë dhe të lënduarit Allahu t'i sharon. Po nga kjo ne nuk duhet gjithmonë ta kalojmë kështu. Ne e dimë se në ahiret ndryshojnë hesapet. Por kjo dunja ka tjera hesape. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë në një hadith të cilin e kanë quajtur dietarët hadithi i cili paralemron për kiametin, por nuk është për shenjave të mdoja, por është e vazhdushme. Ka thonë alejhi salatu vesselam, se jeti alen nesi, do të vije për njerëzit disa vite mashtruse. Disa vite mashtruse. Qenë, qka bodë në këto vite? Ka thonë alejhi salatu vesselam, në ato vite, rënacakit i besohet. E besnikut i thuhet rënacak. E ju matni se ka plot për me mat. Edhe tha alejhi salatu vesselam, në ato vite paraqitet një fenomen të cilin e quajti alejhi salatu vesselam ruwaybida. Ruwaybida, kështu. Sikur që ju se kuptoni, as ata se kuptojnë arab, i thanë sahabët ja Rasulullah, që të ruwaybida, çka janë? Tha, rajulun tafihun jetë kelle mu fi emri l'amme. Tha një njeri i pa parënsishëm, i pa shkoll, i pa dishëm, i pa përgjethshëm. Kur gjas ka të aj, i ka ndorë që është të njerëzve, flet në emën njerëzve, ka kompetenca aj, dhe i sili njerëzit në të kota. Dhe nga kjo qëfar duhet ne t'i qelim shqip, se është të uzbatu kjo aditi për nga meri së vaselle. Rënacak mas rënacaki, rënacak mas rënacaki, është ba problem një njëri me pas një halë, një dert. Apo, dhe i dëgjojmë në halët i njerëzë, e që në filani të alani, thot nasë institucion se kena shko të aj, a i thot jo shko të aj tjetëri, e sili njëri, një sili njerëzit, në emër sa ata po din shumë. Jo, s'di kur gjo, po ta ka dhanë Allahu mundësinë në manipulue. Kaq, rua i bidha. Njeri pa vlerë flet në e mund t'kejtve. A ti folë sa dush, ti kaj sa dush, ti edhe me djek me zarmë, s'ka. Pra, edhe zjarën me djek nga pa përgjëtsia, s'ka. Pse? Po, të transishëm janë ata. Na nuk jena transishëm. Na nuk jena transishëm.
ne e mu gjek e vladi, nana, baba, ketë mu gjek, nuk jena të rëndësishëm. Më rëndësi ata me pas flab, ata me pas vetura, ata. E lusë Allahun që Allahun të regullon muslimanit dhe të ruan nga sherri sharajive. Por nga jo që ka na duhet të kuptojmë cila është, është mos të bahemi naiva, mos të bahemi kishe se kuptojnë në lojen. E kuptojnë në lojen. Po ne e dim se Allahu gjelej ka sprovu njerëzit, i ka sprovu njerëzit. Sikur që ne ka pranëru për nga mërë a.s. se kur njerëzit e lanë fejnë Allahu gjelora deni pa përgjeshme dhe folën e mund kejtve, edhe qati para kejtve, në rren kejtve, s'kena kushtë që me po. Në rren krejtve, kushtë s'kena që me po. Po e që ka duhet në të alarmohemi, që ato e vlatë që ka i giti shpija mësë mi bashkë ishte. Mi dhe në birë mësë rrejnë mas një kush. Edhe nëse jenë në zorin matë madhë, se mare, pi mare s'po di, se po në rrejnë paraftirës për kena s'ka me bëhe. Barëm gjeneratën që ka vjen të apështojnë, asë ne kena shkue. Brezin e arshëm, e vladët tonë mësë t'i bojnë në rrënë caka. Mësë t'i bojnë të pacip, mësë t'i bojnë të papërgjeqëm. Kësi raste me ndodhë në botë, gjimë sa shtetit jep dërejqi. Apo, andaj e vladët të tonë, s'kena që të shka me bëhe. E vladin tanë, mësë e banë që ashtu. Thjo birë mësë u banë që ashtu. Bijën tanë mësë e banë që ashtu. Kanë e kim përgjësi, profesori, në zanë si të dojë, mësë u banë që ashtu. Më asë një kusht, më asë një dinar, mësë prana, më ushit për asë një sen. E lusë për Allahun që Allahu Gjellë Gjellalu, në mushtiradet në kaplon në kujdesin e tina. Sepse kujdesi njerëzve është i rrezikshëm. Vazhdojmë te namazi. Namazi, vepra më e mirë se Allahu Gjellu Ala e ka zbrit për njerëzit. Namazi, kontakt me Zotin. Namazi, fjalim me Allahun Gjellë Gjellalu. Andaj për vlerave të namazit, ka ndonë djetarët, është edhe ajo se namazi veqohet për ketë adhurimeve tjera me disiplina shka se kanë asë një. Për tjere ishë, mësë me lëviz namaz. Zgjëzën me lëviz. Asyt, dushme shikuhet e vendi sejtës. Apo dushme shikuhet për para, që shkanë artë në mendimet e medheveve të muslimane. Pro këshirë në sejtë, apo këshirë për para, por jo me e që u kokën poshtë e lartë. Zgjëzën me folën ta. Zgjëzën më krujtë. Zgjëzën me lëviz. Zgjëzën me drejtë teshat. Dush me po disiplin. I ke dalë para matë madhit. Allahu Ekber ke thonë fillim. E Allahu Ekber si vërtetohet i lëvizeve tua. Shire të namaz si shri. Qasjen di që para kujtë ke dalë. Andë sahabët e pengamerit alai salatu selam, kur minin abdes, vërejen ftyrë të tërë se kanë me dalë para të madhit. Këni po kër njeri ka dërë dishka të madhe, vërejt, e vërejn të pi larkë thu që ki kanë dërë të lijo dhe. Që të pa, kap një dërti madhë. Na kur him namaz, a kupton dikush se kena dërt, kena breng, kena bar, kena përgjithsi. Andë namazi vaqohë pikejt adhurimeve tjera me disiplinën e lartë. Pre aso që duhet të theksojmë, e theksua marë, është se shumë për njëzve kundërstojnë me kundërstimet kota. Për shembu, thonë, po namazi, apo po ka namazli që i përbojnë të këqia. Namazli vjedh, namazli ban gjërat liga, namazli manipulon, namazli apo ban korrupcion tregti, e kështu me radhë. Çfarë themi neve? Po, namazli dhe kjo. Por çka do të më dalë ato më thonë, s'ka kur gjapi namazit. Hasha wa kalla. I madh është Allahu xhël xhëlal. Dietar për me thezue, ka shumë shembull, po njerëzit duhet më hapru madh çka e din. Dietar kanë thënë namazi i ngjason qenjës, shpirtit komplet, si kur ushqimi me trupin. Ushqimi e namazi, ajetet tjera, edukatat tjera, lënje harameve, lezimi Kur'anit, sadakaja, vebrat e mira, janë ilaqet tjera, ilaqet që ka i merë. Ndërsa haramet janë virusët. Mirë, nëse njani është i smutë, cili mjek në botë i thotë mësha bukë? Thotë karo virusi, vada një një mujë terapi e ki mësë më në bukë. Asë ujë mësë me pi. Ka dhe një terapi në botë qështu? Ska terapi. Ma djetarë të mjekve janë pajtu se imuniteti ma i madhë është imuniteti që ta ka falë zotit. Po të stojnë që ta ka falë zotit, po ajë që ka është natural. E ajë natural pishka i të bëha, për ushqimit. Për ushqimit. E mirë, nëse njani thotë, po falet, po rren, po falet, po banket. Çka i thojna?
është sikur po ha buk, po i be virusi. A i dhuti mere barën heke virusin, a heke bukën, cëllën i thua? Jo bitu pje që këtë barë, heke virusin. E jo heke bukën, sepse ushimin po e heke. A si jetë kur gjama për atina. Dhe se njani se ka asë një smuje, heq, asë një smuje se ka. I në gjamë të njërit. A ma thot, unës ha bukë. Sa i dhuti me metë? Si dhuti që? Shumë pakohë dhe zbejën, edhe vdes. Ushimi është tylla e mbajtjes fizikut. E namazi është tylla e mbajtjes fejes. Po, ka mundësi rrët namazit mes musil virusa. Dhe të mi pastrua, thë. Qishtë alej salatu seram, kër u pitë për një njëri, falet ama, i bandu së, disa vepra. Qka i thë për mësam? Apo në talaj namazin, vëllë. A mos të amorin qafshash? Jo, jo. Tha, qaj namaz dhe ndreqë. Qaj namaz? Herë do, kur do ka me ndreqë. Andaj na themi, po çdo namaz lici li kot meta. Themi namazin, kur të boje mirë, ka me ndreqë. Andaj që ka s'falet, kur ka më ndreqë? Andaj që ka s'habu, kur ka më ndreqë? Andaj që ka s'pi ujë? Me cilin i lehoz ka më majtaj? Smat. Namazin është ushqimi i shpirtit. Po e morë ushqimin, që ka dusht i thuj se ka masat virus, asë ka të virus. Apo? Andaj imuniteti i njëriut fetar është namazin. Sa ma të fort namazin, sa ma të fort fejen. Andaj për nga meri alai salatu selam, që ka tha? Ewellu ma jus elul abdu anhu jau me l'kijame, as salat. Gjeja e partë për të cilën pyjtët njëriju në akhirat, kijamet është namazin. E kalon let, kjera ti kalon let. Pse e kalon let, kjera ti kalon let? Se imunitetin e ka të fort. Mjeku thot, forcoj imunitetin s'muja muët vet. Forcoj imunitetin s'muja muët vet. Këshu tha alai salatu selam, forcoj e namazin, kjera vet muën. Andaj investon namaz, sa ma shumë, falu me dignitet, falu me respekt, falu me sërzitet, tutju Allahu Gjile Gjelalu, banë namazin si duhet, ki me e pa namazin që ka i banë jetës tane. Shloj rrug namazit me ndikut e jetë a jote. Apo? Andaj themi, falu me disiplin, lijen të tjera të vetë. E nuk i themi ati që ka të meta dhe gjunaja dhe gabime, e po ti mas i ki këto gabime lejë namazin. Hasha vë kella. Andaj në elusme Allahun të bare kjo e tëra, që Allah të aforcon namazin në fejnë tonë. E lusë Allahun Gjellë Gjellë që Zotë i onë të bare kjo e tëra, në banë prej namazlive të respektushëm, prej namazlive me disiplin. E lusë Allahun të bare kjo e tëra që Zotë i onë Gjellë Gjellë u në e pranon vepra tonat mira, e të në ishlujën të ligat. E lusë Allahun të bare kjo e tëra që Zotë i onë Gjellë Gjellë u musliman këtë që Allahu të ndihmonë. Fukaras, kamnorët, Allahu t'i ndihman. Të sëmurët i musliman, Allahu t'i shëran. Të vdekut i musliman, Allahu t'i mëshiran. E lusë për Allahu të bare kjo e tëra, që Allahu Gjile Gjelelu zulum qarët, kriminellet, ndërmjet vetit t'i shpartalon, e kulu qavli hadha, wa astaghfirullahi li, wa lakum fastaghfiruhu, innehu hul ghafur rahim, walhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين فقد قال عز من قائل في كتابه العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم بالعالمين إنك الحميد المجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك الحميد المجيد اللهم صل على الاسلام والمسلمين اللهم صل على الاسلام والمسلمين في مشارق الارض ومغاربها يا رب العالمين اللهم ارحمك بيتام المسلمين اللهم ارحمك بارامل المسلمين اللهم عليك بالظالمين عليك بالمفسدين الذين يفسدون في الارض بغير حق يا قوي يا متين يا ذا الجلال والاكرام قال الله تبارك وتعالى ان الله يأمر بالعدل والاحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقيموا الصلاة